Ndërsa Luiz po kërcente me garuesit e tjerë, ai u ndjej sigurt dhe I fuqizuar, duke u ndjerë si mbreti I konkursit. Ai kishte punuar shumë për të arritur në këtë pikë dhe e dinte se kishte talentin dhe aftësitë për të marrë çmimin në shtëpi. Ai shikoi rreth e rrotull konkurrentët e tjerë dhe pa frikën në sytë të tyre, duke e ditur se ata nuk ishin të barabartë me të. Ai vazhdoi të kërcente, duke shijuar çdo moment dhe duke ndjerë adrenalinën që I rrihte nëpër venat. Garuesit e tjerë u përpoqën të vazhdonin me Luizin, por ata e dinin thellë se ai ishte fituesi I qartë. Ata e admironin talentin dhe përkushtimin e tij, por nuk mund të mos ndiheshin zili për suksesin e tij. Luiz, nga ana tjetër, u ndje mirënjohës për mundësinë për të shfaqur talentin e tij në një skenë kaq madhështore. Ai e dinte se kishte punuar shumë për të arritur atje ku ishte dhe ishte I vendosur ta shfrytëzonte sa më shumë. Me kalimin e natës, Luiz vazhdoi të kërcente me konkurrentët e tjerë, duke u ndjerë I pathyeshëm dhe I pandalshëm. Ai e dinte se asgjë nuk mund t'i pengonte dhe ishte I emocionuar të shite se çfarë I mbante e ardhmja. Ai nuk e dinte se konkursi ishte larg përfundimit dhe gjithçka mund të ndodhte në pjesën e fundit. Por tani për tani, Luiz e lejoi veten të shijonte lavdinë e suksesit të tij, duke shijuar çdo moment të udhëtimit të tij.